do të blogut. Zoti Blushi. Këto janë pamjet që ofroi sot Këshilli Bashkiak i Tiranës, ndërsa autori i hedhjes së letrave A4 është këshilltari në radhët e partisë së Ilir Metës, Tedi Blushi. Tensionet nisën në momentin kur Blushi, që mban edhe postin e sekretarit të përgjithshëm në Partinë e Lirisë, i ndërpreu fjalën kryebashkiakut Veliaj për të vijuar më pas me gjestet. Ju lutem 5 minuta, zoti Blushi, nuk keni të drejtë të merrni më fjalën. Zoti Blushi. Ftuar të lini sallën, lini sallën. Në mbrojtje të kryebashkiakut doli këshilltari socialist Halit Valteri, me të cilin Tedi Blushi u përplas edhe fizikisht, çka solli edhe ndërprerjen e kësaj mbledhjeje. Të gjithë çfarë ndodhi në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, Veliaj e përshkroi me anë të një statusi në rrjet. Sot Këshilli Bashkiak ishte për të votuar hapjen e dy çerdheve të reja, abonet falas për studentët, miratimin e shkollës e Ekole 42 për të rinjt, zonën e lirë ekonomike Teda për 5000 vende pune të reja dhe grantin e Katarit për sheshin fundor tek bulevardi i ri. Por Ilir Meta dhe rrugaçi i fundit që i kanë mbetur nuk e përballojnë dot as suksesin e Tiranës dhe as humbjen kolosale të partiçkës së tyre. Sjellja prej vandalin dhe kolegëve këshilltarë shenjë dëshpërimi, jo force. Do të kërkoj zbatimin e ligjit me përpikmëri që rrugaçëria të marrë përgjigjen që meriton dhe Tirana të mos mbetet peng i maktheve të Ilir Metës dhe miranëve të tij. Nuk vonoi edhe reagimi Ilir Metës kur krahas një fotoje të së shkuarës me Veliajin shkruan se goditja e këshilltarit të tij është një akt që do marrë përgjigje demokratike dhe shqiptare. Mateja i vazhdon duke thënë se ky moment është një gjendje lufte me Rion Veliajin dhe njerëzit përreth tij. Ndërkohë pas sherrit në Këshillin Bashkiak, Tedi Blushi është shoqëruar në ambientet e komisariatit nr. 1 për të dhënë sqarime për ngjarjen.